Hajde në Allias qifsha motrën. Hajde ta shi motrën unë dhe Diablo. Po të pres në Allias, hajde. Hajde të shifsha motrën. Hajde në Allias. No way, man. Do ta shi motrën Diablo kur të kapi. Diablo ka për ta shi fisin. Kështu ngja 20.000. Ty, motër. Alu. O të shifsha motrën. A ke Që ku i ke na? Ka kushton ti të shifsha. Ka për ta shi motrën Diablo. Diablo ka për ta shi fisin. Diablo, man. No way, man. Diablo ta shin motrën ty. Am gjon, Ropshir. Nxirre lokacionin ku je ti Diablo. Wait, wait. Nxirre lokacionin në Ropshir. Do ta jap tani me live hapur. Hape. Fisin goj. Hajde në Allias. Dike për zoom nga rëp. Dile jashtë motër qirë. Dile jashtë shifsha fisin Ke goj. frikë. Dile jashtë se të shiva rëp. Dile se të shiva motrën pjell. Hytë se të shiva racën goj. Ka për ta shi motrën Diablo. Kur të zej. O Diablo, o karder. Ta shiu motrën Diablo. Ju shiu motra taj. Allah dhe Diablo, kam respekt për ty e Diablo se je gango. Vdekshin rëp, je gango Diablo. Edhe juve e gjbit, ju lun ke frikë, thot, për qa frikë bat pjell motra, je shërëp qirë. Ja shiu motrën Diablo, po se zuni nxorri atë plakun para se duhet më rëp që i ka pas me e vra qaj Diablo. E njofun Diablon qa tipi është. Po e njoh se çun Allia si Diablo është rrit mrap. O vlla, e kam çun lagje është Diablon. E di Diablo, nuk flas kot. A kupton, si përmeni njerëz kot. Diablon e kam mrapa shtëpisë. Është rrit mrapa shtëpisë time. Ka pas shtëpinë dikur, tani se ka më. Unë e njoh Diablon që kalama ka për ta shi motrën e i po të zuni. Është i çmenëm ai Diablo, nuk i ha kari. A ke pa atë shifsha rëp si ta heq kapuçin, edhe me tënë që jam unë, ta shi motrën në pjell. Motrë qim. O Diablo, amane ja shifsha rëp në pjell. Apo vje herë në Allias të lagja jote e vjetër. Apo vje herë në Allias ja shifsha rëp si aty e rrit. T'ja shish herë fisin goj këtit. Motër shirit. Ka shajt e gjbit, ka shajt çunat, pa i bo asi gjo. More fam, fale gjbive të shifsha rëp. Edhe juve që e ndiqni do t'ju shirë rëp në pjell. Motër shima, mos e ndiqni mo atë pjell motra që sha shokët e vet. Se do t'ju shirë rëpt edhe juve. Kush i është best friend do t'ju shirë racën edhe juve. Pjella a motra, ka shajt shokët e vet që ka hëngër buk. Ka shajt e gjbit, ka marrë fal, ka marrë fam pjidhi motrës fale i gjbive, se kush pjidhin e motrës e njiftë atë motër shirin. Po kush e njiftë atë motër shirë, më po fale i gjbive e njoftën. Ja shifshin e gjbit motrën. Po ja shi motrën e Ervin Selita bë me e zënë ja shkardhen e rëp. Nuk ka lidhje Ervini, po o ky Diablo. E di si është ky Diablo, vllai është vetëm për pau pau, Diablo, pau pau, ja u shin motrën. O Diablo, aman er hajde herë në Allias t'ja u hap live-in, ja shifsha rëp në pjell. Pa hajde er Diablo herë t'ja u shim motrën shtyne. Ti ja ke shi motrën, shkeno qa me tani, shkove atje ja shive rëp je tregu burr. Rëp te motra Diablo, ke respektin ti maksimal. Se është djalë pjell motra, ka shajt tënë shokët e vet. Pjedhi i motrës, ka shajt çunat, tu harë buk, tu marrë fam prej çunave, tu i shajt pjedhjeve o be. Bodhe si burri mirë, hajde të shi. Atë të lokacionin. Ku je qifsha motrën? Çoj lokacionin. Hape kamerën. Ku je motër qim? Ku je qifsha rëp? Hape lokacionin. Hape lokacionin. Dil jashtë. Qifsha grun mu më pjell. O pjedh rëpsh. O ta qifsha gjithë fisin. Qa të kesh në fis ju qifsha gratë gjithëve. A ngjoni? Pa lerë qaj gjithë ditën qa modifikojnë foto ata pjedh motra. A kupton? Ja shi rëp në pjedh, o guç, o të qifsha gjyshen, ta qifsha më të fortin e fisit që ke grunja qifsha. Hajde në Allias t'ju shi rëp krejtve. Dhe s'ma kari, as për fisin tat, as për pjedhin e motrës tate, qa kesh, qin ke më të fortin fis, grun pjedhja qifsha. A në pjedh rëpsh. Dhe s'na ha kari, as kushi, as shake, as pjedhin e motrës tate. O Diablo, a shef që atë lumë dora, mër Diablo. Ata lumë dora, mër Diablo, po unë ja shi motrën, o Diablo. Unë ja shaj qatë ketë në fis, më të fortin e fisit ja shaj, o Diablo. A në gjonë, o Diablo. A kuptoj që s'ma kari këtë ketë më të fortin në fis, ja shi grun më më pjell. A në gjonë, o Diablo, që. Ja qi motrën në pjell. Lumt kari që ja ke qi familjen, që e ke derdh në pluma atë motrë qirë. A kupton? Të lumt kari, se unë ja qi rëp në pjell atit dhe qin ka më të fortin fis grun në pjell ja qi. A ngjon? Po kujt ja kari me atë që kam unë bishe ja qi motrën në pjell. A kupton? Unë kam një gangster që ja qi motrën tanë Shqipërisë, bëme më ranë qaf, ja qi rëp, me atë që kam. Kam njonin që s'ja përmend dot emrin, më të fortin e Shqipërisë, e kam këtu dhe ja qi motrën atit, edhe pidhit motrës atit, qin të ketë më të fortin fis, ai ja qi grun mu më pjell. Ja kupton, kush do të jetë ai i forti, ja qi grun. Do më thotë mu më ke shajt grun, ta qi ta qi grun, para gjithë Shqipërisë. Ta qi grun se e ke këtë pjellë ropshin. Na kupton, dhe s'na ha kari, këtë këtë më të fortin fis, ja qi grun mu më pjellë. E s'ma kari. Na kupton, ja qi motrën. Kush do qoftë ai. Qin këtë më të fortin fis, grun mu më pjellë ja qifsha. E s'ma kari, jo burë të këtë bo, po pjellin e rë vetë vetë. Na kupton, ja qi motrën mu ngoj. Ja qi rob Gucit edhe më të fortit fisit që ka Guci ja qifsha grun mu më pjell. Po i dogji na e karin. A kupton? Se gjë tjetër s'ka qa me na bë. Ja qifsha grun mu më pjell. Qa me i thënë më? Ku kët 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 kët, or me emër tjetë. 10 vetat këtë vra. Ta qi grun. Angjën. Edhe dy gota duhen dhe ta shi edhe gocën. Po ke gocë. Se pa le thoni, jo po është, ka kët, ka atë, o ja shi grun më të fortin që ka, grun pjell ja shi. Se kam unë një më të fort që ja shi rob të gjithëve këtyre të fortëve. A kupto, kam unë një të fort që i shi rob këtyre të fortëve. Sa me, sa për informacion. Edhe jam dhe vetë që ju shi rob, pi 3-4 gota dhe ju shi rob. A kupton? Jam dhe vetë tipi që ja fus 3-4 gota dhe ju shi rob dhe vetë. A kupton? Them, ti je i fort, po të qifsha grun. Gjithë robsh. O guç motër qimi, të qifsha rëp, na bo dhe si i forti. Kam kët, kam atë, të qim grun e më të fortit fisit. Pidh rëpsh. Ta qi grun e më të fortit që ken fis, grun ja qi. Qifsha motrën pjell. E s'na ha kari fare, kush është i fort, ja qi motrën. Dhe me ti je i fort, po ta qi grun. Or jam kuj, kam bo ajo, të qi grun pjell, qa ke bo ti të qifsha rëp. Me pati qa bëj unë, të qifsha grun pjell. Po kujt ja kari më burr. Jeni mësu me këta kalamajt ju, që kanë frikë, po kujt i, kush ja shi motrat në pjell. Ku llogaris njeriu për të fort, unë i them ti i fort, po të qifsha grun mu në pjell me që që ke i fort. Pranoje. Po Saranda, po ore, direkt. Ku je? Po ja qi motrën Gucit edhe gjasi motrën, hajde, hajde jerë në Allias. Të qifsha rëpt o Guc. O Guc të qift Diablo motrën. A pe qa të bëni Diablo, o të qifsha rëpt. Ta hoqi edhe kapuçin. Tha jam Diablo, ju qi motrat në pjellë dhe ju mushin pluma. Edhe kam respekt për Diablon vetëm për këtë veprim që ka bë Diablo, rëpt ja heqi kapelen Diablos. Nuk kam muhabet me Diablon, as nuk kam fol ndonjëherë me këtë Diablon, po ja heqi kapelen për këtë gjë që ka bë për shoqninë e vet dhe për kushuritë e vet. Rëpt je karder djalë. Je karder djalë. Që ja ke qi rëpt.